Deputetes fitore Pacollit, Blerim Pacolli, për të përfituar 100.000 euro nga biznesi i tij, gazeta Paparazzi raporton se Alda Farmria, kompania në pronësi të Blerim Pacollit, ka përfituar grant për 100.000 eurove nga Ministria e Bujqësisë, udhëhequr nga ministri Faton Peci. Në Agjencinë e Regjistrimit të Bizneseve, Alda Farmria ishte regjistruar më 12 korrikt viti 2024, ndërkaq granti prej 100.000 eurove ishte ndarë vetëm 4 ditë më vonë më 16 korrikt. Granti ati ishte ndarë për ndërtimin e stallës dhe për lopë qumështore. Pas kësaj ka reaguar ministri i Bujqësisë Faton Peci që nuk e ka mohuar, por ai tha se në lidhje me pretendimet e bëra nga zyra e LDK-s për ndikim në përzgjedhjen e një përfituese të caktuar, sqaron se ministri nuk vlerëson, nuk favorizon, nuk diskriminon, nuk miraton dhe as nuk refuzon individ, si dhe nuk vendos se kush fiton dhe kush refuzohet në programin e granteve. Kandidati për kryeministër i Partisë Demokratike të